Gjysh, mor gjysh. Si je? Nuk jam mirë. Pse mor gjysh s'je mirë? Apo ma thërret doktorin. Doktor! Doktor! Gjyshi, Ça ka gjyshi? nuk ka mirë. Zotni, zotni, nga sa ankohesh? Ça të shqetëson? Doktor, a mund të më rri 11 muaj, doktor? 11 muaj i te shpilla? Po. Po pse? Po i kam dhënë fjalën e donës për me votu. Po he burrë, po ti deri me 11 muaj po shkon n'kamë tuja? Ma gëzosh mandatin Edona Bilali.